Me lejen e SPAK-u dhe mendimin e drejtorisë së burgjeve dëshmoi sot para komisionit hetimor parlamentar për sterilizime dhe check-up-in, shoqëruar nga avokati i tij, sipër Marsi Ilir Rapaj, njëri prej ortakëve të bashkimit të kompanive që fitoi në fund të vitit 2015 koncensionin e sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale në strukturat spitalore shtetërore 9 vite më parë për 100 milion euro. Teksa koncensioni i sterilizimeve spitalore po hyn në vitin e 10 të fundit të tij, SPAK-u e ka nisur çështjen për gjykim në gjukatën e posaçme 9 muaj më parë në dyshimet për shpërdorim detyre, falsifikim dokumentash dhe mashtrime nga protagonistët në akuz, ndërsa një komision i posaçëm i parlamentit vazhdon hetimin duke dëgjuar dëshmitë e pjesëtarëve të kësaj çështje. A mund na e shpjegoni pak, domethënë që nga ky takim, si proceduat, si kontaktuat me ministrin dhe çfarë cilat ishin hapat që ju morët dhe kush ishte roli juaj në lidhje me takimet e mëtejshme që nuk kanë qenë të pakta, po rezultojnë që kanë qenë të shumta deri në arritjen e asaj marrëveshjes që juve sapo përmendët. Lidhur me këtë koncension 10 vjeçar, ish ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj akuzohet prej SPAK-ut për shpërdorim detyre nga marsi i këtij viti, ndërsa janë nën akuzë të arrestuar me burg ish vendës ministri i Shëndetësisë Klodian Riepaj dhe sipër marsi Ilir Rapaj, i cili ishte ortak me 40% të aksioneve të kompanisë që fitoi koncensionin. Riepaj dhe Rapaj janë arrestuar me burg prej afro 15 muajsh nga mesi i gushtit vitit kaluar për shkelje të dyshuara në procedurat e partneritetit publik-privat të sterilizimit, ndërsa një grup zyrtarësh të komisionit që vlersoi ofertën për kontratën e sterilizimit janë në masa më të lehta sigurie. Zoti Rapaj deklaroi sot se ishte krenar që u bë pjesë e këtij procesi kaq të rëndësishëm të sterilizimeve spitalore sipas standardeve të Bashkimit Evropian. U hap salla e parë kirurgjikale 16, me ndërhyrjen e parë kirurgjikale, Shqipëria, kirurgjia publike shqiptare ka hyrë në BE. Po, sa ne që neve morëm vesh u hapur negociatat të ashti? Po, flasë, kirurgjia shqiptare, publike, ka hyrë në BE falë standardeve që adoptoj, nëse më lejoni. E këtë them me një orgolio, me një ndjenjë kënaqësie dhe me vërtet krenarie të pashosh. Ish ministri Beqaj ka deklaruar ngjashëm se reforma në shëndetësi dhe veçanërisht sterilizimi si procedurë komplekse e kanë ngritur shërbimin spitalor në nivele të larta profesionale ku janë shpëtuar shumë jetë njerëzish dhe prej së cilës kanë përfituar afro gjysmë milioni shtetas përmes operacioneve kirurgjikale. Afro një dekadë më parë, koncensioni i sterilizimit u pa me dyshim dhe u denoncua më pas për hapa të pazakonta që po ndërmerreshin, teksa Rapaj pa ndonjë përvojë në fushën e shërbimeve spitalore u shfaq si aksioneri kryesor në konsorciumin e sterilizimit për zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.